Me këtë dramë rretharjes së regjimit komunist në pushtet dhe përsekutimin që u aplikua ndaj figurave të klerik katolik, grupi i rinjve të seminarit Ndër Diozeçan nëna Këshillit të Mirë në Shkodër ka përmbyllur aktivitetin e programuar në kuadrën e ditës së miqve të seminarit. Drama vënë në skenë nga regjizori Simon Shkreli u shfaq në sallë kardinal Mikel Koliçi, ku përveç të pranishmëve të shumtë morën pjesë dhe arqipeshkvi i Shkodrës, Imzot Giovanni Peragjine. Interpretimet e aktorëve të rinj u vlerësuan me duartrokitje duke treguar se ndonë amator, ato kishin treguar një vëmendje të veçantë përgatitjen për të prezantuar këtë pjesë të parë publikut. Kjo u theksua në fjalim që mbajti në përfundim të shfaqjes sektori i seminarit Nëna Këshillit të Mirë, Don Mark Shtjefni. Vënia në skenë e kësaj drame, që është interpretuar me përkushtim nga vetë seminaristët tanë, nuk ishte thjesht një akt artistik. Ishte një akt kujtese, një akt besnikërie, një akt përgjegjësie. Përmes zërave dhe fytyrave të tyre të rinjve, historia jonë foli sërish. Martirët tanë nuk mbetën vetëm në faqet e librave si një kujtesë, por u bën pranishëm mes nesh. Ju falenderoj nga zemra, dashur seminaristë, për guximin dhe seriozitetin me cilin keni hyrë një kujtesë kaq të shtrenjtë. Duke mishruar sakrificën e martirëve të Shqipërisë, ju nuk keni interpretuar thjesht një rol. Keni prejkë një trashëgimi që ju përket drejt për drejt. Gjaku i martirëve tanë është themeli i kishës sonë dhe është guri i fortë i identitetit tonë kombëtar. Seminari Ndër Diozeçan Nëna Këshillit të Mirë konsiderohet si zemra e kishës katolike, ku edukohen dhe formohen meshtarët e ardhshëm. Gjithashtu ai shuhet për aktivitete të larmishme për të rinjt, duke nisur nga krijimtaria i kushteve sa më të mira në funksion të veprimtarive formuese dhe kulturore. Në kuadër të ditëve të miqve të seminarit u zhvillua takime me seminaristët dhe ish seminaristët, konferenca dhe aktivitete të tjera për të përmbyllur me dramën interpretuar nga të rinjt, e cila u shfaq në sallën kardinal Mikel Koliçi.